Policia e Shkodrës ka zbardhur vrasjen e Elisa Roshkodolit, krimi ndodhur në datën 30 gusht. Është arrestuar një person i përfshirë në këtë atentat, ndërsa janë identifikuar dhe tashmë janë në kërkim. Tre persona të tjerë bashkautor në këtë ngjarje. I prangosur i quhet Giulio Malo, ky që shihni në foto. Ai është një person me precedent penal. Ka qenë i akuzuar si antar i grupit që qylluan forcat e policisë në aksionin e Lazaratit në qershor të vitit 2015. Policia e Shkodrës njofton se në bashkëpunim me shërbimet e drejtorisë së policisë së kryeqytetit, në kuadër të këtij operacioni u zbulua në Tiranë një garazh ku katër personat mbanin automjete të trafikuara nga shtete të ndryshme të Evropës. Nga kqyrja e kamerave të sigurisë së mjetit me të cilën u larguan autorët, rezultoi se u parkuan në këtë garazh në zonën e Mulletit, u sekuestruan në cilësinë e provës materiale tre automjete të trafikuara dhe pjesa e automjetit të dyshuar të përdorur nga autorët në vrasjen e Elisa Roshkodolit. Kjo makinë Porsche është një prej makinave të bllokuara. Ai u qëllua teksa ndodhi në një lokal në lagjen Zdrale. 36 vjeçari ishte në tavolinë së bashku me një shokun e tij. Një person i maskuar u afrua duke shtënë drejtim të tij 14 herë. Policia i gjeti Roshkodolit në çantën e dorës një pistolet me plumb, gati për qitje, fakt që tregon se ai ruaj një sulme. 36 vjeçari rezulton person me precedent kriminal. Nuk përjashtohet mundësia që vrasja e tij të jetë porositur nga jashtë vendit për shkak të precedenteve në Belgjikë dhe Rumani. Rezulton se Elisa Roshkodoli është arrestuar nga autoritetet belge vite më parë bashkë me një grup personash të tjerë të akuzuar për vjedhje dhe dhunë. Ndërkohë, në vitin 2023 ka plagosur një person në Rumani. Kjo është një video ku ai godet me thik pronarin në një lokali nate në këtë shtet, ndërsa rreth një vit më pas u arrestua. Mësohet se 36 vjeçari ka ndërruar identitetin pasi më parë ka patur mbiemrin Haxhiaj, ndërsa baban e tij, Kujtim Haxhiajin, e kanë vrarë në vitin 1997.